Duke e filluar nga sezoni i ardhshëm, ata që do të zgjedhin Himalajin dhe Bregun e Jonit për të kaluar pushimet, do të kenë mundësi të shijojnë plazhe tipike mesdhetare. Në këtë zonë ka nisur realizimi një paketi të plotë investimesh të financuara nga qeveria shqiptare, që do të rivlerësojë të gjithë potencialin turistik të Bregut. Për të inspektuar punimet, kryeministri Edi Rama ishte në Himar dhe Qeparo. Pas 20 kusur vitesh i jep mundësinë Himarit si të jetë jo vetëm vendi ku njerëzit vinë, sepse vinë, po dhe vendi ku marrin një shije krejtësisht tjetër dhe hap rrugën e një ripërtritje edhe urbane dhe mjedisore dhe shpirtërore, pasi u godit keq shumë edhe i marra në identitetin e vetë edhe u mulua nga pluri dhe balta estetike bathurizimit, gjë që shkatroi rënd. Ndërhyrjet e aplikuara do të unifikojnë panoramën e qytetit të Himarës. Ajo që është më rëndësishme është prap pjesë e një përshkallëzimi të kësaj ripërtritje që do të vazhdojë me sheshin e bashkisë, që faktikisht do të japë Himarës një qendër administrative si të çdo qyteti të vogël po të rëndësishëm turistik të Mesdheu. Pra në një paketë që brenda vitit të ardhshëm besoj do të na çojë në një tjetër situatë punëvi pamja e rivlerësimit të potencialit turistik edhe punëvi pamja e kurimit të smundjeve të rënda që goditen edhe Bregun jonë për fatkeq të një barbarie urbane të pa tolerueshme. Edhe në Qeparo ka nisur punimet për zgjerimin e shëditores, segmenti i parë së cilës përfundoi para nisjes së sezonit turistik të këtij viti. Edhe në ndërtimin e saj po ruhen karakteristikat e zonës. Shëditoria do të vishet me pllaka guri, ndërsa konturet përgjatë saj janë konceptuar në trajt bedenash. Gjelbrimi dhe ndriçimi janë gjithashtu elementë të tjerë të projektit.